Erdhëm në blokun e tretë të programit më të mirë në botë. Hajde. Me super lajme nga bota pislëqe. Ky bloku tretë, bloku i fundit i këtij programi. Inshallah rregullon dorën sigurisht. Do ne kemi pasur 15 bloqe, ku duhet të kishim më. Si mbante do të i pesulloj 3 hajde. Përtoj e nisim me lajme nga bota. Nisim me lajme nga bota. Ja do na thuash për të luftën Izrael-Palestinë. Po pra, ajo ka ngelur vetëm pa drejtuar. Po çat ju thënë për atë që na ke. Gjithë ato fotot e luftës apo atë që zdoja. Lufta midis Izraelit dhe Palestinës vazhdon ende. Kaq na thon, kaq na thon. Ora, lufta është një fatkeqësi, është një fatkeqësi e madhe. Do na marrim qafë të gjithëve. Gjithë popujt e botës këtë moment po e vuajnë këtë përçarjen e madhe. Po, me Palestinë Izrael, po. Po, dhe madje kjo përçarje ka ardhur edhe te ne. Po. Dhe shqiptarët janë polarizuar keq fare në dy fronte. Po, më keq nga çishin. Po, sigurisht, ata që janë TPS-s janë bërë me Izraelin, kurse ata të PD-s me Palestinën. Jo, ke fakte për këtë apo ja fut shumë nga që jo. Thjesht nga që palestinezët janë më pak. Sa nga të lidhë me PD-n? Janë opozit. Ka ca nga ata që thonë poshtë Izraelit, ca tjerë thonë poshtë Palestina, dhe si përfundim si gjithmonë asnjëri nuk thotë rroft ky ose rroft ai. Negativist gjithmonë. Ne do kemi mes ashtu mbearin të paktën pa hajde. E, pas garës... Je e bugur shumë praktikisht shok. Pas garës Trump-Biden, pas garës së zgjedhjeve, këto, fillo kjo gara tjetër tani, e, po, vari leshto, po një muaj qetësi, jo, nuk bëhet. Po një muaj, një, 30 ditë janë të shkreve. Nese që di që gjejmë vetëm këshu arsye për të ndarë, plek. Po. E vetëm gjë besë që i bëm bashkë shqiptarët, është kur vjen puna të shajnë Greqin dhe kalorësin e urdrit grek. Lartë Vasilin. Po e letë shkejon. Dhe me që jemi në Greqi, që ka bërë Greqia? Që ka bërë? Vetëm 4 ditë punë në javë, Greqia fillon sot konsultimin e projekt ligjit. Këtë thoi ti, talu. Vetë kryeministri grek ka deklaruar 4 ditë se legislacioni i ri i punës do t'japë mundësi punonjësve që të kenë mundësin për të zgjedhur ekuilibrin midis punës dhe jetës personale për t'i thënë jo çdo lloj abuzimi, ligjet e punës, orët shtesë, ato të papaguarat, përmes kartës digjitale të punonjësit. Nëse do punojnë, po të duan do punojnë 4 orë. Është gjë e mirë, gjë pozitive, kurse të mban çik me shpresë, me që e kemi këtu afër Greqin, masë në një ditë. Shumë gjë pozitive, të gjithë grekët janë ngritur të alarmuar. Pse? Sidomos meshkujt. Se tani bie që të shkojnë të gjithë burrat në shtëpi më përpara. Dhe të rrinë më shumë me gruan. Po, ajo. Kuptoni çfarë torturë është më kurrë dhe. Ti ku ta kalon grekët? Ore nuk i thon dot gruas, jam në punë ore se e din ato. Edhe ca ditë lirie që kishin burrat të shkëtuar hoqë unë as duk. Dhe ti thua ne u afutëm grekëve. Si u afutëm? Grekët e kanë çuar në 4 ditë pune pra 3 ditë pushim. Ne e çojmë në 5 ditë pushim, plus e shtunë del që janë ditë perëndisë nuk punohet. Një ditë e perëndisë, po kur doli kjo? Po sa ditë? Futëm vetë shtunën, ja, se kemi. Baga Botërore thotë, Shqipërisë u shtuan 112.000 të varfër në 2020 nga pandemia, niveli më i lartë i varfërisë në rajon. Dhe nuk shkëndaj as çeksa se si efekti, po. Po çfarë bëja? Sipas ne jam marrë shumë e papunësisë, punë ja, fare. Ja, vlerësimet e aeroportit këtë nga kumsi. Po. Ja, vlerësimet e fundit të Bankës Botërore mbi varfërinë relative, është popullsia që jeton pak se 5.5 dollar amerikan në ditë. Shqipërisë janë shtuar nga 28 në 112.000 të varfër në 2020. Pra, diku te 7000 lekë të vjetra ditë. Çuna, kupton çfarë do të them? Pra 70.000 lekë të vjetra. Pjestim për 7 i bie 1/10 e vizës kokainës. Pastaj jetohet. Ne jam me kutin tënd, po nuk jetohet pa një stimul kështu për shkak. Po. Duhen lekë vetëm të blerë peshore në përma. Nëse, shiko, se ka dhe më kejse këta. Ka dhe nga ata që jetoj... Kejsh më kejse 7.000 lekë në ditë, më pak? Me më pak se 7.000 lekë dita. Ku janë Afrikë? Janë këta të byros komptare të jetimit, është FBI-a shqiptare që jeton me 0 lekë në ditë dhe paguin dhe taksa. Që thua? Dhe ka me minus, po qa lidhje ka këta? Agentët e byros komptare të jetimit ka 9 muaj pa roga, zvari dhe ndryshimet ligjore, lëm pa trajtim punojnësit. Janë punë ata, po punojnë. Ta e kanë rrugën e lartë, ti? Po, supozo ti jeni në gojë institucion këta. Po marrin as rrogën në burë, kupton ti çfarë them? Na vjen kjo, s'kan lekë. Është kryet, po pra se janë jo shkresa, jo firmos ti, jo ta bëj ai, problemi i shtetit. Si mbajnë këta me çfarë? Kryetarja dhe ca të tjerë që ishin që në fillim kanë 9 muaj pa paguar dhe thon po mbajmë akoma me lekët e votave që kemi shitur. Po jo. E kupton? Po është. Po më ata duhet të tojnë krime po skandaloze, por elita e Shqipërisë. I marrin një dorë të gjitha burë. I lat me 50.000 lekësha të gjitha, çfarë bën kështu? Paguan rama. Dërgoj që un po i çaj hallin tani BKH Save. Po ju lëmë një video tjetër.
Jemi te misioni Alvit, ëh, do bëjmë koktele, po. Koktelin e parë kam një koktel shumë të hershëm. Koktel lart. Daton rreth viteve 1920, nga lufta e Vlorës 1920. Ai më oficiali, si thua, është i vitit 1930 kur është bërë prezent. Bë prezent. Bë prezent, ka dhe një histori ky koktel, ëh. Është edhe një histori, është edhe një histori tjetër e cila na thotë që këtë pije u ka paspir në për klabet, në për shtëpit publike, si thua, ose në për shtëpit me dritat kuqe, dhe u jepte si aperitiv vajzave që ishin në për klabet. Dhe pije kurva, marë energji. Pije që frekuentohet unisex, se është për çuna o Alvi, nuk është për ty. Varet, pa të punosh në për dedo. Domethënë edhe nga vajzat të cilat punonim, dhe është një pije, një pre-dinner, si thua, apo një aperitiv, pra një appetizer, është për momentin e për para të ngrënit. Para të ngrënit çfarë? Çfarë ani? Me që më pyetët, s'të pyetë njëri. Kina uli roverin e saj në Mars. Urime Kinës. Urime Kinës. Bravo. Ha, bollë në pive, ça ka lirë. Sigur që nuk i doli nga kontrolli dhe ky. Të vrisnë marsianët. Po hodhën dhe kinezët në Mars, ëh, një top. Kemi, po. Kemi video të publikuar nga agjencia hapsinore kineze që na tregon procedurën e uljes në 3D. Çuditërisht shumë e ngjashme me videon e NASA-s të para 10 viteve. Po, kemi video këtu, mbi vonë popja. Poshtë është Kina, maj 2021, si për NASA, qershor 2011. Mos ju ngjajnë qikë si për afërta? E, si planet njëta që... Po. E? Njëta dorë që nga, po... Po mirë ta që Mars i njëti është të plakë. Ajo me Kina është e me dverda poshtë. Që poshtë, po. Mos kanë Mars njëti regjizor. E, edhe njëta rrugë. Ka blu ajo Kina që, ka blu. Copy paste. Ka blu, e është e për dërë. Si që bëjnë ta. Ka kanë burborës të bëjnë dhe Marsin, ta bëjnë vetë. Por edhe video në kopiuan o kineze. Po mirë, për që qënë këto roverat një zënë tokën. Zën tokën vendosin territore, se deri tani ishte Marsi ndaj midis Amerikës dhe Rusisë. Po dhe marsianëve. Kina, marsianët i përzun ata, si indianët. Kina tani dhe së shpejti Emiratet e Bashkuara Arabe. Mbani mend videon që kanë treguar sezonin e kaluar që ishin të gjithë veshur. Po të gjithë mbajmë mend. Po ne do na vi radhë në një herë neoplaktik i mapsi. Po çka pyetje tash? Pritet qeveria shqiptare do të nxjerrë një projekt 3D për një stacion hapësinor në Ballsh. Ka naftën direkt afër aty. Normale do të karburant. Nga Ballëshi do të kalojmë tek Marseli. Dhe me që po flisim për çështje planetare, kush më mirë se Marseli mund na flas për plehrat. Do të flasim për plehrat? Po. Flasim Marseli për plehrat. Temë edukative. Jetojmë në kohra të trazuara ku njerëzimi po pson goditet një pasnjëshme nga armiq natyral, por si gjithnjë, edhe nga vetvetja. Lufta duket se nuk do të kenë asnjëherë fund dhe teknologjia luftarake sa vjen dhe bëhet më e frikshme. Kemi ndërtuar aq shumë bomba sa që do të mjaftonte të plaste gjysma e tyre sa të zhduknin njerëzimin nga faqja e dhëut. Por në fakt, çfarë do të ndodhte me planetin tokë nëse njerëzimi zhduket një ditë? A do të ngelen gjurmë nga specia jon? Ju a them unë se tani sa po e pash në internet. Më njëherë pas zhdukjes njerëzimit do të zhduket zhurma. Sigurisht do të ngelet zhurma e natyrës, por pasi çdo formë energjie të ketë ndaluar dhe të nshuar të gjitha makineritë, planeti më në fund do të ketë qetësi nga zhurmat njerëzore. Ndërkohë kafshët dhe bimësia e egër do të pushtojnë qytetet dhe çdo hapësirë tjetër të banuar nga njerëzit. Për rreth 5 vite, bimësia, barat, myshku do të pushtojnë çdo ndërtesë. Ndërtesat e qytete si Las Vegas, si Dubai, brenda 25 viteve do të mbulohen nga rëra. Pra, s'ka më foton Dubai. Brenda 700 viteve, çdo ndërtesë prej tullit dhe drurit do të kalbet të thërmohet nga bimësia dhe erozioni. Kurse ato prej hekuri dhe çami do të durojnë mira vite derisa të kthehen në pluhur. Disa mira vite do të mbahen dhe strukturat prej guri, por gjithsesi, zhdukja e tyre është e pashmangshme. Por, pas rreth 10 milion vitesh, planeti tokë do të rikthehet në gjendjen e tij më parë sikur njerëzimi mos kishte ekzistuar kurrë. Pra nëse planetin do e vizitonin alienët, nuk do të gjenin asnjë shenjë nga njerëzimi. Do thoni ju, si ka mundësi? Nuk do të ngelet asgjë nga ne? Asgjë fare. A, përveç diçkaje. Që në fakt mund të duroj për miliona e miliona vite. Jo, nuk është shqiptari. E kam fjalën për plastikën. Asnjë lloj mikroorganizmi nuk ushqehet me plastik, kështu që nuk kalbet. Okej, maksimumi thërmohet, ndahet në copa më të vogla. Pra, trashëgimia që njerëzimi do t'i lërë planetit janë plehrat. Okej, janë edhe sendet e pajisjeve plastike, po tingëllonte më dramatike, më e fortë kështu. Plehrat. Nice.
Nëse mos keni merak se teknologjia zhvillohet çdo ditë, nuk kemi për të zhdukur tani afër të paktën. Maksimumi do të rallohemi nga pandemitë, vaksinat, luftrat, por të paktën. Të paktën kohën që jemi në këtë planet, le ta shfrytëzojmë sa më mirë duke eliminuar në maksimum plastikën. Po ju kthye Marceli Zanatit prapë. Po bra, po gjithmonë i përgatitur, përgatitur. Po e ka, përgatitjen e ka. Po. Keni vënë sa e çuditshme është jeta? Si ndryshojnë gjërat? Se një ditë për shembull je kandidat për deputet, ndron parlamentin, rrogën fikse, makinat që të merr shofer, vajzat që të vinë. Gjithë ato gjëra, ditën tjetër merresh me plerat. Po tash. Kështu është jeta në Shqipëri, mund të gdhiesh edhe milioner, nuk i di. Po, ose jo. Flasi për të tjerë personazhe që kanë rënë nga kavalli. Ha. Presidenti i vendit Ilir Meta është në mes të një hetimi nga Komisioni Parlamentar Meta 2. Po, për ta hequr, ëh? Po. Dhe dje ai ka drejtuar një shkresë kuvendit sepse ka gjetur mënyrën si të shpëtojë. Ëh, gjeti më në fund. Si ta burgjesh. Çfarë nga? Me ta shkresë kuvendit. Ndërprit hetimin ndaj meje pikë çuditse. Kjo është shkresa. Kjo. Çik më gjatë se kaq, por ky është thelbi. Po. Si ju ka kërkuar ky tash që mos e jetojnë këta. Po, ky i thot komisionit të hetimit. Me urdhë, me apo. Është shumë e bukur. Meta i thot komisionit të hetimit që shkelje e kushtetutës të mëtohesh mua për shkelje të kushtetutës. Se nuk kam shkelur asnjë dispozit kushtetuese, qartë? Ndërkohë që edhe kjo kërkesë është antikushtetuese. Po, është patjetër. Çesë kushtetute domethënë. Çiksi këta që i dënojnë me vdekje dhe thonë dëshira e fundit mos më vrisni. Po, paga shumë. Çfarë është më beta tek? Ndërkohë është edhe një gjyq i shkreti me Ramën. Gjeni ku? Në gjykatën kushtetuese. se nuk dekretoi Gent Cakaj si ministër të jashtë. Si bajat ishte ky lajmi i tij. Po më këto e lajmë që ndodhin në Shqipëri apo? Nuk e pëlqen, dakor. Kushtetuesi lojra fjalës. E lëm Shqipërinë, shkojmë në Francë. Ah, sa do ta thojë? Ale. Sa do thojë Francën pikërisht? Nga 182 shtete të botës te Franca. Po prandaj funksionojmë ne apleksi. Një grua. Një grua e shkret në Francë është deklaruar e vdekur nga një gjykat në vitin 2017. Po. Gruaja franceze po lufton për t'i treguar qeverisë që nuk ka vdekur. Po, ka 3 vjet, domethënë që 2018. 4 fare, ç'3. Jam një maks i gjallë, thot. Ka 4 vite përpiqet të vërtetojë që është gjallë. Po jetoj një maks, është e frikshme. No, I'm a living nightmare, po anglisht ajo te I'm living a nightmare, po. Nëse mos kapemi ne këtë. Kthehet edhe foton po, jo këtë, jo. Kthehet foto tjetër se do merrem me çurrë. Mori personale lumari. I'm living këtë drejt, për e toj një pak. I ka troa vëndin as. Mund t'ja lesh vëndin brendit të lutë. Mund t'a preksit, e sigur. Mirë, dakord, keni drejt, do dhe njërë për ju që keni drejt. Kjo është këta, shkon në gjukat dhe do të vërtetoj që është gjallë. Dhe lufton në Francë ka 4 vide, për e cmi non në Shqipëri që a meresh në Francë. Po ne ngellim të në gjallë të vdekurit për të votu. Ja më ti që ke 10 gisht atë. Me të shikot është. Më votar 10 erë. Tak, tak, tak. Je dhe huj, nuk thë gjë njëri, sa që huja. Për mi masia bën kjo për në një kështë dokumenta, për në një qështë një kështë serios dhe në... Smeras pension të të. Shkon pare qitet në x zyrë kjo, bën kërkesë. E kupton që dua një certifikat lindje, dua një vërtetim banimi. Dhe i vjen përgjigja, na vjen keq zonjë tik e vdekur. Nuk ta hapim dot letër. Ore mos është fantazm. Edhe prandaj thotë që po jetoj një maks. Po pastaj ai filmi Shqica e 6. Shqica. Sa dinte. Ne shpresojmë të ngjallet kjo zonja. Po se apo aty po na rre faktikisht te hallet e një grua në Londër, kupton? Në Francë, në Francë magarinë. Kalo kanë halle franceze. Kalojmë në të tjera halle zonjash, po që lidhem me zotrin kësaj. Ja, thonë një kuriozitet në gjë. Kemi lajmin këtu. Kurioz. Nëse një mashkull ka këtë gjë në garderobën e tij, me siguri do t'ju tradhoj. Dhe ajo gjëja, lezova lajmin, nuk është një femër lakuriç në garderobë. Jo. Nuk është ajo. Se këtë mendon. Nga ke marrë nga Anabeli ke marrë këtë lajmin, nga i gjen. Nuk e di, Dalina ta ke bëu vallës këto. Nëse një mashkull çfarë gjëja në garderobë? Vesh një bluzë me logo të madhe të një brendi të njohur, jo brendit ton. Me shumë gjas ai është rathar. Po çfarë nga vërtetohet kjo, çfarë është kjo? Telegrafi ka shkruar këtë. Se dhe thotë se për burra të tillë nuk ka shumë rëndësi romanca në çift. E kupton, po ka rëndësi eksperjenca të shumta. Po si mbaj logo. Mjafton kjo. Më çanto. Hajde mbledhim çado lloj lajmi idiot që ekziston, hajde ta komentojmë tani. Po këto logot, këto bluzat me logo të madhe të partisë me numrin para. Po po quhen. Quhen këto? Quhen të gjitha. Dhe për meshkuj dhe për femra, se është brendi i njohur. Edhe është logo e madhe. Po që nga tradite pse tradhtia. Kalojmë në lajme të tjera, lëre tani këtu mohabet. Jo, se bësh ka. Kalojmë në një video. Prapo. Jo, prapo video. Kam një pyetje për Orionin.
Përse videot e femrave, okay. Përse videot e femrave që rrihen, kapen për flokësh janë më të ndjekurat në YouTube. Videot e vajzave. Shumë thjesht, sepse kemi një stereotip që ajo është një gjë që është e papranueshme që dy vajza të rrihen edhe të kapen për flokësh. Është shumtuar shumë. Pikësh pra, dy burra mund ta bëjnë edhe nuk kanë një gjë të çuditshme, po dy vajza? Vajza. Po bëj ditë më shumë. Dhe më që dole këtu tani, ta them, njerëz, nuk e di cila kamerë duhet të drejtojmë. Ju lutem shumë. Ço do thotë? Edhe vajzat kanë drejt të rrihen nëse duhet të rrihen edhe ata. Lutem shumë vajza, sa më shumë të rrihen. Po mos thoni që më që janë vajza nuk mund të rrihen me njëra tjetrën. Po këta të dy mund të rrihen, ndërsa unë me këtë nuk mund të rrihemi. Po vjen të plasësh. Jo, nuk shkoj kokën, s'do vini. Jo, ne ka fituar të drejtën për të rraur, jo, edhe kam rraur. Të keq. Ta dëgjoj burrin që kanë shtëpi. Shkojmë tani në Vlorën e bukur të trëndafilave. Vlorë, Vlorë e mollëve. Çfarë thua? Çfarë po thua? Kemi një foto për Vlorën e bukur të trëndafilave. Arrestohen dy persona, sekuestrojnë 2632 fara kanabisi në Vlorë. Të numëruara kokër më kokër, ha? Fije për pe. E, po sa punë të vështirë bën ai që duhet numëroj farat u bëri. Po më ka bërë akademi tjetri përfundon numërues fara shashash jo. Ma, edhe tash. Po kthehet, kthehet në shtëpi, lodhur e pyet gruaja zemër sa fara numërove sot? 2632 motrë. Nuk është zanato ti. Mbas bën edhe gjatë tjetër. Ti qellon aty oficeri të radhës, ai numëron. Pastaj ti thua ti moderatori i vetë, ti sikur shpëton jetë edhe. Po da. Kuputesh ti në fakt. Faleminderit për vlerësimin. Gjithsesi, me që jemi në profesionet të paguara kot, kalojmë në një tjetër dhe shkojmë në një lajm nga futbolli. Është djali i presidentit, luan të gjithë ndeshjet edhe si shok skuadre ka një shqiptar, njihuni me futbollistin 126 kg. Kush është futbollisti është ky? Nuk duhet të bëj body shaming, po më fal tash. Si Ronaldo, Ronaldo i vogël. Ai donte të bëj futbollist ai, tha babit kinez miliarder, "O ba, duhet të bëj futbollist profesionist." Babi i bleu ekip futbolli dhe të gjithë godit e dënimit, të gjithë godit e këndit dhe penalltit e gjuan ai. Ajo çfarë kishte ajë gjën shqiptar se më vesh. Po ma, ato kod duhet lidhet si mohabeti, po ne kur do ikim në Mars, është njëta gjë, ato që pyetë ti. Ai një shqiptar i rrie blek aty. E ka peskuar direkt. E mban si shok. Po ne kemi mirë. Se ne duan çan do në politikë kemi nepotizmin edhe në postë drejtore, e kupton, po jo në futboll. Se kemi futboll. Kina është keq, kemi futboll kemi. Është skandal, po ne sa gjëra i kemi të shenjta. Ashtu është. Ndal nepotizmin në futboll edhe në kin. Mbyllim këtu programin më të mirë botë në episodin 25, kthehemi të mërkurën tjetër në orën 21 në Vision Plus. Ashtu. Shatën e mirë.